Nga Londra në Tiranë me transport publik. Kjo është sfida me të cilën u përballën 180 pjesëmarrësit në të gjithë kontinentin, në garën vjetore në të gjithë Europën. Konkursi Trans-Evropian nisi në Londër në 17 kusht. Udhëtimi me autobus, tren dhe trageti ishte i lejuar, por fluturimi dhe autostop, jo. Garuesit nga 16 vende të ndryshëm patën një javë për të arritur në Tiranë, një distancë drejt për 1200 miljesh nga Londra. Në nisje të pjesëmarrjes, secili mori një paket garash me detaje të disa pikave të kontrollit gjatë rrugës. Moshat e pjesëmarrësve varionin nga 13 deri në 71 vjeç, ku moshat nën 18 vjeç do të udhëtonin me një të rritur. 5 më të shpejtët fituan çmimet në para. Një çmim tjetër ishte për pjesëmarrësin që viziton më shumë vende. Luksemburgu është një rrugë e njohur për kategorinë e fundit dhe ka gjithashtu transport publik falas. Distanca direkte në vitin 2024 ishte më e shkurtër, por udhëtimi më i komplikuar se sa arritja në Stamboll vitin e shkuar, duke kërkuar ose një traget Adriatikut nga Italia ose një udhëtim të gjatë përmes Slovenisë, Kroacisë dhe Malit të Zi.